Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Sot përsëri do pregatisim një recetë të jetë lehtë, të shpejtë, me shumë pak përbërës, por që jam e sigurë se do e pëlqej shumë. Edhe shija, do pregatisim si mita turke të mbushura mbrenda me djatë kashkaval. Spari, njëherë me të thellë, do shtojmë një gotë 200 ml me qumësht, por sigurohuni që qumështi tjetë i vakët, mos tjetë shumë i nxehtë, sepse do na e prish majën e bukës. Në të njëjtën sasi sa kemi shtuar qumësht, aq shtojmë edhe ujë, 200 ml ujë, njëjtë edhe uji duhet të jetë i vakët. Shtojmë një lugë gjelle sheqer, gjithmonë, sepse sheqeri ndihmon që të aktivizohet maja e bukës më shpejt. Në këtë recetë, unë po përdor maja buke pluhur 10 gram, që përse përdorni maja buke të freskët, do shtoni 20 gram. Do përzijem dhe do lejojmë për 2-3 minuta që maja pak të aktivizohet me qumshtin. Tani që është aktivizuar maja pak mbrenda, do vazhdojmë që të shtojmë edhe 100 ml vaj. Shtojmë një lukë gjelle pak më pak krypë. Dhe përzijem edhe një herë të fundit për para se të ashtojmë mjellin. Vazhdojmë tani që të ashtojmë mjellin, si që them gjithmonë kujdes me mjellin. Pasi mjellin ndryshon, gjithmonë varet çfarë lloj të mjellit po përdorni. Dikon prafërsisht 700 deri në 800 gram mjell dhe janë mjaftueshëm për ta formuar drumin e këtyre simitave. Vazhdojmë tani me dorë, një herë në këtë mënyrë, duke e shtypur mjellin që mos të formohet trupa mbrenda. Trupi tani është mbledhur, është gati, do vazhdoj që ta ngjesh kështu për disa minuta me shumë pak mjell, sepse aty qëndron i gjithë sekreti i brumave të mirë të ngjeshja. Sa më shumë i ngjeshim, aq më të mira do na dalin dhe mua me janë dashur fix 750 gram për ta formuar këtë brumë. Brumi tani është gati, do e lëm që të pushoj, dikon prafërsisht 30-40 minuta, deri sa të jetë dyfishuar mirë, por përmbi të embulojmë që brumi mos të vendon kore. Ndërkohë që brumi është duke u aktivizuar, ne do vazhdojmë që të fërgojmë susamin, pasi në këtë recetë farat e susamit duhet të jenë të fërguara. Unë po përdor 100 gram susam, dhe do i shtoj kështu në një tigan pak më të vogël. Tani në zjarë mesatar, duke e përzier kështu her pas here që mos të në ngjitet susami, dhe fërgojmë dërësa të merë një ngjyrë të bukur më të kuqërend. Dikon 5-6 minuta, besoj se është mjaftueshëm. Susami tani është gati, është fërguar mjaftueshëm, është skuqur mjaftueshëm, të largojmë nga zjarë. Tani, dikon pas 30 minutave, brumi është aktivizuar mjaftueshëm, të lem kështu pak që të largohet ajri i tepërt i krijuar të brumi dhe vazhdojmë e punojmë. Shtojmë shumë pak mjell dhe vazhdojmë brumin e ngjishim edhe njëherë. Dhe tani nga brumi që pregatitëm, vazhdojmë që të heqim kuleqë, pra po e vrejni sa i mirë që ka dalë brumi pasi është ngjishur, mirë. Vazhdojmë një herë ndojmë tër brumin kështu në kuleq, jo shumë të vogla, kështu në këtë mënyrë. Tani, se cilin kuleq, do vazhdojmë që të ngjishim, dhe më nuk do shtoj mjell, sepse nuk dua që të forcoj shumë brumin, dua që të më mbetet brumi kështu më i but, dhe në total, unë largova 10 copë kështu, si mita të vogla. Kështu kuleqët e pregaditura, do i le që të pushojnë vetëm për 5 minuta dhe vazhdojmë që t'i mbushim. Për mbushjen e simitëve brenda, mund të përdorni gjizë, mund të përdorni djathë. Unë po përdor kështu djathë, mozzarella, mund të përdor një qëfar do lojt kashkavallit që i keni dëshirë dhe unë e kam prerë kështu në lenta.
tani pas 5 minutave. Marim ularqen e par që e kemi hovu pasi ki ka pushuar më së shumti dhe kulesht e tjeri mbajmë kështu mbuluar. Dhe brumi është i but dhe e qilim vetëm me dorë. Në mes do shtojmë nga djathi dhe unë do i bëj në formë të hollë dhe të gjatë kështu në këtë mënyrë njëjtë si ato simitat turke që i hanë që pëse keni vizituar Turqin atëherë jam e sigur që i keni provuar në mëngjes edhe këto simite largojmë anësh marim kulaqin e dytë dhe do shkon shpejt pasi brumi ka pushu dhe qilet leht. Që simitet në marin aromen e njejtë si ato turke, duhet që ti lyejmë me pekmes. Unë po përdor pekmes prej rushi. Në një pjatë kështu më të thellë, do shtoj gjysmë gotë çaj me pekmes, dikon 50 ml. Për ta tritur pekmesin, do shtojmë 200 ml ujë. Dhe të përzijem mirë. Tani që kemi gjithë shka gati, marim simitin e parë, e lyejmë njëherë në pekmes, por vetëm nga ana e sipërme. Dhe tani në susam, përsëri vetëm nga ana e sipërme. Tani që i kemi renditur në tepsi, më nuk presim fare dhe direkt i fusim në pjekje. Por për para se ti pjekim, do bëjmë disa vija nëse cilin simit më anë të një thikje të sprejt. Do bëjmë kështu nga 3 vija nëse cilin simit. Kjo do dalohet pasi që të pjekjen. Ndërsa tani në furt të nxehtë, 220 gradë, duke i pjekur simitat për 25 deri në 30 minuta, gjithmonë duke i kontrolluar. Simitet, sapo i kam larguar nga fura, janë pjekur mjaftueshëm. Dhe aroma tani në këtë moment është me të vërtit fantastike. Do i le që të ftofen ndikon prafërsisht 10 minuta dhe pastaj të ju demonstroj se si kanë dalë edhe nga brenda. Tani që janë ftofur pak, janë të gatshme edhe për të provuar dhe si që thash të ju demonstroj një për të treguar se si kanë dalë edhe nga brenda.